Nëse që dikosh me tullësin e qia dek Nëse që ta të prejmë bez vesh kaloshe plet Kur të të gjia e maj Për që ta kërkan zë shoj vesh Kur ti e një fillet mës ma që bobën të gajt As mës vitër një dajt ja Killing spree for the blue team The blue team is in the lead